Sot kam kallëzu se qysh me hek backgroundin e një foto jem Premiere me blending modes, ku për shembull është backgroundi i bordh ose i zi ose në ngjyrë tjetër. Ço do të thonë mos më or puna me shtim Photoshop një foto për shkak veç me bëu PNG. Okej, unë kam 3 foto këtu, që njëna është një shej e ziz me background bordh, një shej e kuqe me background bordh, edhe një shej e bordh me background zi. Okej, unë kam një video këtu, edhe po du për shembull që të shejen e ziz me aqit dikun për mini ndërtese, kisha jam të kallëzu diçka. Edhe unë realisht kisha mujt me hin Photoshop edhe me bo me selection tool që me hek tani me bo save as PNG, po këtë rast mujna me bo ma let që shkojna te effect controls edhe qëtu te opacity e keni blend mode. Blend mode keni lej mundësie për me bo, po në këtë rast për shembull na dojna me hek ngjyrën e bordh edhe me mojt ngjyrën e zezë. Që kisha mujt me bo veç darken, që i bjen boje veç ngjyrën ma të errët, të bordhat heki. Edhe në këtë rast do me thonë u kry që aja krejt puna që kishe mujti me bom Photoshop, e kena kry për 3 sekunda. Do më thonë darken edhe multiply goti se e kanë efektin e njëjtë, që edhe kjo do më thonë nuk ka dallim tjetër, edhe fotoja është në rregull. Për logaritëm tash nëse kishim pos anën e kundërt, për shembull e kena shejen e bordh me background zi, shkojna te effect controls edhe tash normal do të me bot kundërtën, që i bjen lighten ose screen, që i bjen leje që ka ngjyrë të zdreqme e hekje që ka ngjyrë të errët. Edhe tash nëse e bojna lighten, hekët background i zi, edhe këta mund është me pozicionu ku dush, po edhe nëse e kishëm bo me screen, edhe kjo kish funksionu. Qëta pjo kallëzoj se shpesh kur morën foto në Google, ta qëtë që është PNG, amu kur të downloadojsh, është JPEG, edhe tani të qëtë pun me e hek backgroundin, se më ka ndodhë edhe mu shpesh. Okej, për këtë dyja e kuptut, po qka nëse ka në ngjyrë tjetër, si kur në këtë rast që është ngjyra e kuqe me të bordh për mas, edhe të për shembull po dënë me provu me blending modes, darken, kjo e bën një far efekti, po prap ngjyra e kuqe nuk është bashkë e kuqe, po është sikur e të i dukshme. Nëse e kishëm bo veç screen, na kish qitë problem, do më thonë, s'kish di qa me bo, as multiply nuk krym pun, kështu që në këtë rast e kishëm bo me një efekt tjetër, që shkojmë këtu te video effects, edhe shkojmë te keying këtu, edhe mujna me provu njënën për 103, one në këtë rast e kisha provu luma key, shkojmë te effect controls, e këqyrëm se ku qka po na bën. Edhe për shembull thresholdin, në këtë rast e lëna 0, edhe cut off në këtë rast pi bjen me 37% që është në rregull, edhe tani për shembull e zvoglon edhe e rregullon. Edhe çka ke mundësia se qysh me hek një background shumë shpejt me blending modes në Premiere Pro. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, bëni like, po që dëni më bashku channelit për më shumë video, bëni subscribe edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.